Vë Republika Makedonia... Ekipi i USAID-it për antikorupcion bën medie se ekzistojnë dyshime të bazuara se partia e qeverisës së VMRO DPMN ka bërë larje të parave gjatë kohës së zgjedhjeve të parakohshme parlamentare dhe zgjedhjeve presidenciale në periudhën e viteve 2013-2014. Të gjitha raportet, siç tha Ana Janeva Deleva nga Transparency Macedoni, tregojnë për bilanc negativ të gjirollogarive partiake. Çështja më problematike është ajo se partia me sa duket e ka ditur se sa para do të fitoj në zgjedhje, dhe për kitazi me këtë, i ka logaritur edhe humbjet. Këto humbje ajo i ka mbyllur me para që i ka pranuar nga bugjeti shtetëror, dhe kjo paraqet problem të madh. Deleva pyet se partia në pushtet ka mundur të përllogarit se sa para do të marrë nga bugjeti, gjithsesi sa votues do të ketë. Ekipi i USAID, Transparency Macedoni dhe Qendra Macedonase për Bashkëpunim Ndërkombëtar kanë vërejtje edhe ndaj marrëveshjeve për lobim. Shuma këto që VMRO DPMN u ka paguar firmave të caktuara për lobim në SBA. Në këto marrëveshje, deri tani VMRO DPMN-ja ka paguar 1.7 milion dolar. Problemi të cilin e hasim këtu është shuma që vërtet është e madhe për kushtet tona. Këto janë mjetet të mëdha financiare me të cilat disponon partia, por në të njëjtën kohë partia nuk është në gjendje të tregoj prej nga vinë këto mjete. Pjesa më e madhe e partive politike në Maqedoni janë jo transparente sa i takon shpenzimeve të parave, thonë nga USAID. Gjithashtu ata potencojnë se mungesa e mbrojtjes u le hapësirë punëdhënësve që t'i kundërvijën kallëzimit, ndërsa denoncuesit potencial dekurajohen që të paraqesin raste të korrupsionit.